Faleminderit, zoti Kryetar! Unë do të doja 10-minutëshin tim, sepse nuk kam festë partie, kam protestë jashtë, gjithsesi dua 10-minutëshin. Dua ta nis duke ju lexuar nenin 4 të këtij projektligji, ku përcaktohet lista e fushave të zbatimit të koncesioneve dhe të PPP-ve: transporti hekurudhor, porte, aeroporte, rrugë, tunele, ura, parkim, transport publik, prodhim e shpërndarje e energjisë elektrike, prodhim e shpërndarje uji, menaxhim i mbeturinave, telekomunikacion, shkencë, arsim, turizëm, argëtim, hoteleri, kulturë dhe sport, shëndetësi, shërbime sociale, burgje dhe infrastrukturë gjyqësore, rehabilitim i tokës, strehim, godina të administrimit publik, rehabilitim i zhvillimit urban, ndriçim publik, bujqësi dhe kontrata të tjera. Nuk mjaftojnë këto. A i ka ngelur gjë më këtij shteti e kësaj qeverie që të drejtojë? Çfarë përgjegjësie ka kjo qeveri ndaj atyre që e kanë votuar, përveçse të bëjë rolin e tenderuesit për koncesionin e radhës, dhe jo vetëm për 4 vjet, sa e ka mandatin, por për dekada të tëra? Kam një pyetje për ministrat që janë ulur në këto karrige: pse rrini ulur në to? Se vërtet ju ka bërë ministra Edi Rama, por paratë e buxhetit ua ka dhënë miqve të tij oligarkë. Për shembull, ja, këtu është ndarja e të ardhurave të buxhetit për ministritë e ndryshme. Atëherë, Ministria e Bujqësisë 0,58%, Ministria e Arsimit 2,3%, Ministria e Shëndetësisë 2,9%. Kjo kolona e madhe këtu, 27%, është vlera e kontratave të PPP-ve që Edi Rama ka nënshkruar me miqtë e tij, 27%. E PBB-së... Po e ke te buxheti, o zotëri. Vlera e koncesioneve është sa 27,1 e prodhimit të brendshëm bruto. Po mirë, mo, tani të shohim dokumentet pastaj, dakord. Atëherë, plot 7,8 miliardë euro është vlera e kontratave dhe koncesioneve që ka firmosur Edi Rama, nga të cilat 10 milionë euro janë për inceneratorin e Tiranës. Në 2026-ën 10 milionë euro do të shkojnë për inceneratorin. Mbi 13 milionë euro PPP në shëndetësi, për të cilat po vuan dënimin ai ministri aty. Për qytetarët që na ndjekin, buxheti i shtetit është si një tortë: kur rritet prodhimi i brendshëm bruto, rritet edhe torta. Gjithë çështja është se si e ndajmë këtë tortë. Dhe kur vjen puna te shëndetësia, tek arsimi, te sektorët kyç, thela e tortës është më e hollë. Mund të jetë pak me më shumë sheqer, por ama është më e hollë. 2,3% buxheti në arsim. A e dini se sa është mesatarja për arsimin në Bashkimin Europian, aty ku i kemi hipur trenit që të shkojmë? 4,6%. Nuk bëhet fjalë këtu më shumë lekë apo më pak lekë, si përqindje, çfarë rëndësie i jep shteti arsimit? 3% e ka Serbia, 3,1% e ka Kroacia, 3,4% e ka Greqia. 2,3% e ka Edi Rama, sepse në Shqipëri, sipas tij, ndoshta arsimi po lulëzon. 2,9% buxheti për shëndetësinë. A e dini se sa është mesatarja në Bashkimin Europian? Plot 10%. 10% është rëndësia që i japin vendet e Bashkimit Europian, 2,9% ne. 7,7% e ka Kroacia, 8,3% e ka Greqia. 2,9% e ka vënë Edi Rama për spitalet shqiptare, sepse në Shqipëri, me sa duket, shëndetësia është më e mirë se në ato vende të Europës ku ka nevojë të financohet më shumë. Dua të flas këtu një çik edhe për pensionet, për këtë shumën prej 204 miliardë lekëve që u trumbetua për vitin 2026, ku 93% e saj, në fakt, vjen nga djersa e punëtorëve që paguajnë sigurimet shoqërore e shëndetësore, vetëm 7% vjen nga buxheti i shtetit, e prapëseprapë, është thuajse sa çereku i 752 miliardëve, që është vlera e kontratave të PPP-ve. Atëherë, nga ky podium i Kuvendit, zoti Taulant na tregoi se sa të lumtur e kishte bërë nënën e tij pensioniste kur i kishte përmendur rritjen eksponenciale të pensioneve që do të bëjë partia e tij në vijim dhe, kushedi, atë fjalim mund ta ketë dëgjuar edhe ndonjë grua plakë, që të birin nuk e ka kryetar të grupit parlamentar të mazhorancës, por e ka, le të themi, emigrant në kurbet dhe ndoshta ka menduar se me gjithë mend do të ketë rritje të pensioneve. Kam një thirrje për të gjithë pensionistët: bonusin e fundvitit, për herë të fundit, do ta merrni në vitin 2025. Nga 2026-a e në vazhdim, bonusi do të pjesëtohet me 12 muaj dhe do ta merrni pak e nga pak. Këtë marifet qeveria e Partisë Socialiste e quan rritje të pensionit, që në fakt rezulton në ulje të pensionit për pjesën... Do ta tregoj tani, do ta them unë. Atëherë, nëse unë po gënjej, Pse s'ia nxë goja qeverisë të thotë se nga 2026-a e në vazhdim do të merrni edhe bonusin e fundvitit, edhe pensionin, për të thënë që ka vërtet rritje pensionesh? Qeveria kërkon të fshihet pas gishtit, duke thënë se nuk mund të parashikohet bonusi, sepse nuk i dihet sa do të jetë rritja ekonomike. Këtë tha zoti ministër i Financave në komision. Megjithatë, në këtë projektligj parashikohet se sa do të jetë rritja ekonomike. Dhe dikush mund të thotë se nëse kjo rritje do të pësonte rënie në 2026-ën me 1%, 2%, larg qoftë 3%, mund të thuhej që s'do të ketë lekë për bonusin. Megjithatë, rritja ekonomike, ja se ku është. Për vitin 2023 ishte 4%, 2024 4%, për 2025-ën 3,9%, për 2026-ën parashikohet po prapë 4%. Atëherë, pse s'ka bonus të fundvitit? Okej, ja, do ta themi. Atëherë, po e përsëris, bonusi i fundvitit do të pjesëtohet me 12. Dhe në këtë mënyrë kjo qeveri jo vetëm që është tallur me ju, jo vetëm që ju ka mashtruar se po përfitoni rritje të pensionit, por shtresave më vulnerabël do t'ua ulë pensionin, sepse pjesëtimi i bonusit me 12 nuk është njësoj për të gjithë. Dua t'u drejtohem tani të gjithë pensionistëve, në qoftë se na ndjekin: më kushtoni pak vëmendje për ta kuptuar se si po ju mashtrojnë, se kush përfiton e kush humbet nga 2026-a e në vazhdim nga pensionet. Atëherë, kemi këtu, kush përfiton? Përfitojnë ata që marrin pension urban të plotë. Do marrin nga, po flas me të vjetra, do marrin nga 2026-a në vazhdim 18 000 lekë të vjetra në muaj dhe nga 100 000 lekë që e merrnin bonusin, do t'u shkojë 216 000 lekë në fund të vitit. Kush humbet? Dhe këta përbëjnë vetëm 33% të pensionistëve. Kush humbet? 39% e pensionistëve që kanë pensione të pjesshme dhe do marrin nga 8000 lekë në muaj, herë 12, do të thotë nga 150 000 lekë që merrnin, do marrin vetëm 96 000 lekë. Kush humbet tjetër? Humbasin pensionet rurale. Atëherë, pensioni rural, 13% e pensionistëve do marrin nga 10 000 lekë në muaj, që do të thotë nga 150 000 lekë që merrte në vit, do marrë vetëm 120 000 lekë. Kush humbet tjetër? Pensionet e invalidëve. Pensionet e invalidëve do marrin nga 7000 lekë në muaj, pra nga 150 000 lekë që merrnin në vit, do marrin vetëm 84 000 lekë. Ka edhe një. Pensionet familjare, edhe pensionet familjare, po prapë, jo, 72 000 lekë do marrin invalidët, 84 000 lekë do marrin pensionet familjare. Atëherë, konkluzioni. Njësoj, njësoj, njësoj. Njësoj. Po. Atëherë, ja. Pra, nga 5 kategori pensionistësh, vetëm një kategori ose 33% e pensionistëve do kenë një rritje të vogël, ndërsa 4 kategori që përbëjnë 67% të pensionistëve do marrin më pak pension në 2026-ën sesa në 2025-ën, më pak pension në 2027-ën sesa në 2025-ën, më pak pension në 2028-ën sesa në 2025-ën. Atëherë, unë do doja shumë, do doja shumë, vërtet shumë që ta kisha gabim, që kjo qeveri të më përgënjeshtrojë kur të vijë dhjetori i vitit 2026 dhe ta shpërndajë bonusin prej 150 000 lekësh. Dhe ta kem unë gabim dhe ta keni ju të drejtë. Mjafton që vitin e ardhshëm të ketë rritje reale pensionesh. Por, të dashur pensionistë, për fat të keq, kjo s'ka për të ndodhur, sepse po të ndodhte kështu, këta do ishin të parët që do ta thonin. Nëse s'e thonë sot, do të thotë se s'do merrni gjë nesër. Le të dalë njëri prej jush, zoti Balla, me zë e me figurë e të thotë se unë po gënjej. Do na nevojitet zëri dhe figura juaj që në dhjetor të vitit 2026 t'u tregojmë pensionistëve me zë e me figurë se kush ka gënjyer e kush ka thënë të vërtetën. Faleminderit!